Përpara nisjes së protestës së opozitës me biznesin e vogël, ministri i financave Arben Ahmetaj ka dalë përpara mediave për të shpjeguar uljen e pragut të TVSH duke hedhur poshtë të gjitha zërat për rritje çmimesh. Që muajin tjetër, e që këtë muaj, nëse doni ta dini, provohet kollaj që është masa dur. Ju ftoj të jepni një çmim të rritur në dyqanet e lagjeve, apo në supermarketet e mëdhenj që nga 1 prill. Ata që dje gënyen kanë qenë autorët e ndryshimit të pragut nga 8 në 5. Tu kam një vendim të këshillit të ministrave të datës 21.9.2009 të bërë nga Sali Berisha të firmosur nga Ridvan Bolle. Fokusi tek biznesi madh. Pra është qartësia e transakcionit në funksion të mbledhjes më shumë TVSH nga biznesi i madh. Ky është qëllimi. Secili është i lirë të hapi ose të mbylli qepenat, po vazhdoni punën tuaj për familjen tuaj, të dashur qytetar të biznesit të vogël, mos i mbyllni qepenat as 5 minuta për të furnizuar një ego të smur politike të bazuar në tokën e djegur, siç e keni parë në vite, të një force politike që s'ka lidhje me ju.